Çfarë do të thotë të jesh student i Akademisë së Forcave të Armatosura? Disa janë të parët në familjen e tyre që kanë zgjedhur të bëhen ushtarak, ndërsa të tjerë kanë ndjekur historinë dhe karrierën ushtarake të afërmve. Ciladdo qoftë arsyeja, për këta të rinj, uniforma ushtarake i jep sa krenaria ashtu edhe përgjegjësi. Unë jam student Egli Hoxha, jam student i vitit 3 dhe studioj në degën Marrëvënie Ndërkombëtare. Një nga arsyet më kryesore që unë kam zgjedhur këtë degë ka qenë dashuria për mbrojtjen e atë dashuria për uniformën, dhe kjo ka qenë shtysa kryesore që më ka bërë mua që të bashkohem kësaj familje të madhe në uniformë. Pas përfundimit të akademisë, që është edhe një vit tjetër, unë synoj që të bashkohem në policinë ushtarake. Unë jam student Klidos Lika, jam 20 vjeç dhe jam pjesë e Akademisë Forcave të Armatosura. Jam student i vitit 2 dhe vazhdoj studimet në degën e teknologjisë informacionit dhe komunikimit në fushën e mbrojtjes. Një për arsye pse jam futur në Akademinë Forcave të Armatosura është se vi nga një familje ushtarakësh. Pra babi është ushtarak, gjyshi ka qenë ushtarak më para dhe është si tip tradite, jam rrit me këtë frym ushtarakësh edhe më vjen natyrshëm pjesa e disiplinës apo dhe rregullit. Do thoja, me të vërtet, jam rritur me këtë frym, nuk është se kam qenë i komanduar, le të themi, le të përdor termat e ushtrisë në jetën time, por gjithmonë kam pas ato rregullat dhe normat si çdo familje tjetër, po ndoshta pak më të theksuara. Të them drejtën, në fillim fare nuk është se ja kisha iden e qartë se si funksionon akademia. Babi një ditë kur po flisnin për pjesën e degëve që do vazhdoja, apo programin studimi që do vazhdoja, nuk kisha shumë i fokusuar ose i përcaktuar në një degë specifike. Dhe thjesht rastisht tha, pse nuk provon që të futesh në Akademinë e Forcave të Armatosura, dhe më duk pak klishe në fillim. Sinqerisht, me të vërtetë, siç përmenda më para, jam pjesë e një familje ushtarake, po më duk pak e vështira i tranzicioni midis jetës civile edhe jetës ushtarake. Programi i përzgjedhur ishte goxha intensiv, për arsye se vetë ambienti ishte i atill dhe pse ndoshta në kamerë nuk përkthehet në atë mënyrë, por ambienti ishte atill për arsye se ishin njerëz të rinj, ishin njerëz të cilët unë nuk e kisha iden se si funksiononte shkalla hierarkike apo thjesht struktura e kësaj shkolle. Quhem student Levisa Tabaku. Aktualisht jam duke ndjekur studimet bachelor në vitin e parë, dega teknologji informacioni dhe komunikimi në fushën e mbrojtjes. Rrugtimi im në uniform ka ndisur pas përfundimit të shkollës mesme, nga ku rekrutova dhe kam shërbyer një vit si ushtare. Nga eksperienca e fituar dhe përvoja aty, dëshira ime duke u bazuar nga benefitet e shumta që Forcat e Armatosura ofrojnë, u kthyen në një synim për mua për të vazhduar ndjekjen e studimeve më të larta. U bëra pjesë e konkursit institucional, ku mes mirave të tjerë arrita që të shpallesa fituese dhe të përgjithesha në degën të cilën unë kisha synim për të vazhduar. Synimi im pas përfundimit të studimeve është zënia i pozicioni pune e cila ka lidhje me degën që unë aktualisht jam duke studiuar, që është informatika. Ndërsa procesi i përzgjedhjes kalon në disa faza, me teste fizike dhe intelektuale, gara për të shpallur fitues është shumë e fortë. Klasat apo togat, siç përdoret në zhargonin ushtarak, përbëhen nga studentë të cilët kanë një nivel goxha të mirë përgatitje. Procesi i përzgjedhjes ka qenë shumë i barabartë, kanë qenë disa kritere të saktuara që të gjithë kandidatët janë dashur që të marrin pjesë, duke filluar me kriterin e mesatarës mbas gjimnazit, duke vazhduar me kriterin analizave shëndetësore, kriterin fizik dhe kriterin e testit intelektual. Unë personalisht nuk kam pasur shumë probleme, edhe pse faza e tranzicionit nga civil në ushtarak ka qenë me disa problemet e veta, sepse vetë karakteri dhe personaliteti i njerëzve duhet të mësojnë që t'i afrojnë dhe të i përshtaten një tjetër stili jetese, një stili unison, një stili i cili ka në funksion dhe në qëllim kryesor uniformitetin dhe koordinimin e të gjithë studentëve. Megjithatë, unë nuk kam pasur probleme dhe jam përshtatur më së miri. Procesi i rekrutimit ishte goxha intensiv. Për arsye se kalojmë disa faza rekrutimit të cilat neve kalojmë në një filter, qoftë ai psikologjik, qoftë ai shëndetësor, apo dhe ai fizik. I pari është testi shëndetësor, kur neve kryejmë matjet tona qoftë gjatësia, qoftë pesha, apo dhe pjesa e grupit gjakut, shëndetësia fizike, apo dhe kondicioni fizik. Më pas kalojmë një testim fizik, i cili ka 3 disiplinat ndryshme, të cilat janë pompa, muskuj barku dhe vrap. Nëse neve nuk i plotësojmë këto kritere sipas standardit që janë vendosur për rekrutimin, neve automatikisht skualifikohemi.
Pas kësaj, neve duhet të kalojmë një testim psikologjik, ai i intelektit, le të themi, janë pyetje të përgjithshme. Qoftë pyetje nga jeta e përditshme apo dhe ato në ato që kemi mësuar në gjimnaz apo në shkollë, qoftë histori apo dhe psikologji. Më pas i marrim përgjigjen, si në çdo universitet tjetër të cilën e marrim online tek U Albania, neve vim pajisemi me uniformat, me kambalet, me të gjithë pjesën logjistike të shkollës. Sa po përzidhen kandidatët fitues, këta të fundit ftohen të zhvillojnë një kurs një mujor për të mësuar të gjitha rregullat e akademisë, duke nisur që nga oraret e zësimit, fjetjes, ushqimit, mësimit, stërvitjes, prerja e flokëve, sistemimi i dhomës dhe deri te mënyra si duhet i drejtohen njëri tjetrit. Por si nis konkretisht dita për një student të Akademisë së Forcave të Armatosura? Pas përfundimit të kursit bazë, i cili është ai që na mëson neve thjesht strukturën e të qenit ushtarak, qoftë nderimi, qoftë mbajtja e uniformës apo dhe rregullat e disiplina, neve kalojmë në një program simor si çdo shkollë tjetër. Neve zgjohemi në orën 5:45, kemi rreshtimin e mëngjesit, të cilën neve kryejmë përgatitjen tonë fizike. Më pas kalojmë pas përfundimit të përgatitjes fizike, kalojmë në fjetin, kemi orarin e higjienizimit personal dhe atij të ambienteve. Në orën 7 kalojmë konsumojmë mëngjesin, më pas në orën 8 neve kemi rreshtimin ku na komunikohen detyrat dhe programi ditor. Më pas vazhdojmë me programin mësimor. Procesi mësimor zhvillohet në 5 orë të ndryshme. Këto 5 orë është një program i cili, si në çdo universitet tjetër, është i përcaktuar paraprakisht. Vlen për të theksuar, ndryshe nga universitetet tjera, neve kemi një orar mësimor standard, pra vazhdojmë në orën 08:00 dhe përfundojmë në orën 13:00. Nuk kemi orë boshe midis, apo orë të lira. Pas përfundimit të programit mësimor në orën 13:00, neve kalojmë në mens, konsumojmë drekën nga ora 14:25 dhe deri në orën 4 neve kemi programin ton mësimor i cili përcaktohet për vetë mësim, pra studim, nëpër klasa. Më pas në orën 4 neve vazhdojmë në përgatitjen tonë fizike, mbasdite deri në orën 5:30. Në orën 5:30 deri në orën 6:30 kemi higjienizimin tonë personal dhe në orën 6:30, pra 18:30, neve konsumojmë vaktin e darkës. Deri këtu vlen për të theksuar që neve jemi gjatë gjithë kohës, si thuash, të kufizuar me atë çka neve mund të bëjmë. Pas këtij orari, kur neve kalojmë në orën 19:25 nëpër klasa, neve mund të shkojmë qoftë në bibliotekë apo dhe në klasë për të studiuar. Neve kemi kushtet të ofruara nga akademia, që neve kemi literaturën e atill, që neve mundemi të studiojmë, apo dhe programet online të cilat ofrohen nga biblioteka në sistemin e tyre kompjuterik. Në fazën e rekrutimit, kur neve aplikojmë, diçka që më bëri përshtypje më njëherë ishte fakti që neve referoheshim, pra komanduesit na referoheshin me mbiemra dhe jo me emra. Ishte diçka që më bëri goxha përshtypje për arsye se neve në jetën tonë përditshme jemi mësuar që i referohemi njëri tjetrit me emra, pra Kledios, Egli apo etj. Tu, siç e përmenda, është zhargoni ushtarak. Në zhargonin ushtarak, pjesa e orareve për shembull. Në pjesën e orareve në ditët e përditshme mund të themi do iki në shkollë në orën 7 të mëngjesit apo përfundova shkollën në orën 2 të drekës pra. Ndërsa këtu flasim që gjithë kohës me atë terminologjinë standarde, pra në orën 14:00, 13:00, 13:25. Një paralelizëm që vlen për përmendur midis akademisë ushtarake dhe një akademie apo thjesht një universiteti civil është pjesa e ndarjes në vite. Pra, viti i parë, viti i dytë dhe viti i tretë. Një paralelizëm midis pjesës ushtarake, pra botës ushtarake dhe botës civile, viti i parë ndahet në kompani, pra kompania e parë, kompania e dytë, kompania e tretë. Dhe secila klasë, pra nën deg e kësaj kompanie quhet togë. Toga e parë, toga e dytë, toga e tretë, e katërt dhe kështu me radhë. Të treja këto kompani, pra kompania e parë që është viti i parë, kompania e dytë që është viti i dytë dhe kompania e tretë që është viti i tretë, përmbushen apo përmblidhen atë termin batalion, batalioni studentor. Pra ne quhemi batalioni studentor. Secila kompani, diçka që është edhe goxha interesante, secila kompani ka edhe një emër që vjen nga fiset ilire. Pra, kompania e parë ka kompania Albanët, kompania e dytë ka kompania Dardanët, pra viti i dytë, dhe kompania e tretë ka kompania Ardianët. Pas përfundimit të studimeve, neve na jipen disa reparte të cilat neve mund të vazhdojmë punën tonë, kur neve mund të aplikojmë. Unë personalisht, si që përmenda dhe më herët, vazhdoj në teknologjinë e informacionit, IT-n, dhe kam dëshirë të vazhdoj në ndërlidhje. Por jeta e një studenti të Akademisë së Forcave të Armatosura nuk është aq monotone sa mendohet zakonisht.
Përveç rregullave strikte, studimeve dhe stërvitjeve, akademia i mundëson studentëve të marrin pjesë edhe në aktivitete të tjera jashtë-kurrikulare, qoftë brenda apo jashtë vendit. Cili është mesazhi i tyre për të gjithë ata që duan të bëhen pjesë e akademisë? Thirrja ime për gjithë studentët, të cilët duan të bashkohen forcat e armatosura, është që ndjekin ëndrrat e tyre, të ndjekin pasionet e tyre, dhe nëse këto pasione dhe ëndra i afrojnë në forcat e armatosura, ata janë më së mirëpritur në familjen tonë. E di që si maturant je shumë konfuz për programin studimit që do të vazhdosh. E di që je konfuz për universitetin që do të përzgjedhësh. Në Akademinë e Forcave të Armatosura, dyert janë të hapura dhe ne ju mikpresim. Mesazhi im për gjithë të rinjt dhe të reja që duan të bashkohen të forcave të armatosura është që të mos hezitojnë vendimet e tyre dhe dëshirat për ndjekur këto studime.